si që po shihet tash i ka filluar edhe më shtuar numri i vizitorëve. Besoj që ka më pas shumë më shumë se vitet tjera për shkak që është edhe 20 vjetori, është jubile. Vazhdimisht po bëjnë ndërime dhe homazhe. Po emrin çu ne kemi? Çazimuka Petre Boje. Ah, Çazimuka. Përshëndetje, Basa Çazim. Çka din me na tregu ti për prekozin legendar, pasi që edhe jeni nga Shqipëria, nga Tropoja? Unë në Malsje Tropoj, jam në Tropoj e Baramzurin. Jam 87 vjeqor, moj me në qysh i vogë që i Dranisa ka shënë djepi të rëmërisë. Qysh jam e zemi kënaj. Ta shti, për të dhonë dhe me thonë, vullë në fundit, Adem Jashari me luftën që i beri gjotë 30 jetë, shkoj baraz me Skënderbeun. Skënderbeu ka dhonë ushtrinë, ky edhe një familje pej 57 vjeqë. Pra ndaj sot për sot në është baraz me Skënderbeun, Adem Jashari. Kosova sot është e Adem Jashorit. Pse i dha njerë për gjithmonë po më varësin e plutë. E dërboj pishë një eke serbe, u vronë 50-60, po i vronë edhe 4-500 i vronë, ku sot e sot një mi vjetë Serbia e ko halën syngë. Mirë, Basa Çazim, sot është ditë e veçantë, pasi që është edhe 20 vjetori, është jubile. Qëfar ndryshimi shini ju tash me 20 vite më parë? Sot a 20 vjetori vdekjes komandon dhe nxatë dhe mjeshoj. Tash ti duhet më bashku për këtë prirë ti trimi, prirë ti trimi, prirë ti shqiptari, më bashku shqiptar pa në gjua partjake e me u thesh poplin e fshetin shqiptarë. Si mos bje ma kundashim njoni me tjetë, dhe pse jemi shqiptarë njën gjuën, njën gjakë, njën komit, njën plamoni. Pa taj bashkimi kom darën fuqia me ma dhe si më poshtë darën me Kosovës. Faleminderit shumë, urime, faleminderit për mësë. Faleminderit, e lavdi për jetë kumandon legendarë. Шалом Касли Молдовы. Keni punë, ta që është festa e popese ushtrisë të lëntarë Kosovës, si 20 vjetorë, a ka ndryshime me vite tjera, a ka ma shumë vizitorë? Po, ka shumë turist, kjo është memoriali Adem Jashari këto, kjo është si restorant, e knallë shumë qmimet vëlleqme, atmosfera e mirë, ka vizitorë, ka pisjoshtë, gjdo vend, ka, atmosfera është shumë e mirë. Më falja, ke qeni lindur ti para e popesë u qëkës? Ju, 98 qenë, po ju. 2 ditë para se me ndodhë,
kam linë. A ka ndryshu diçka tash prej kohës kur ju e moni me në krahasim me vite tjera, a ju në modernizu njerëzit, a ka civilizim më tepër, a ka... Po, gjithsesi, ka civilizim, ka pastërti, ka zhvillim, ka gjelbrim, të gjitha janë. Unë pesho që e paske vesh me Shqiponia në komptore, dhe mujë në Kosovës, a e vendos në ikona, po vetëm të në komptore? Jo, gjithmonë, edhe ti fëst të zjartë Shqipnisë dhe Kosovës, gjithmonë, Shqiponia me dy krejna. Ndërsa ju, a jeni punojnë se këto, apo vetëm jeni vizitorë? Ja, unë e punoj këto, nëse jena qika shefi kjo në jam. Faleminderit. Faleminderit që një ardhi jo. Faleminderit për krejt. Faleminderit. Urime të gjithë. Faleminderit, urime dhe juve. Вот это вот. Вот это